Isco ka përshëndetur Realin e Madridit. Mesfushori spanjoll i ka dhënë lavdë të mirë në klubin Los Blancos pas 9 vitesh me një postim të publikuar në profilin e tij të rritit Instagram, ku ka shkruar se përpara se të transferohej te Reali kishte arritur marrëveshje me një klub tjetër. Por madrilenëve nuk mund të thuash jo. Kur ishte te Malaga, e dija se duhet të largohesha, bëra një marrëveshje me një ekip tjetër. Por më pas Reali më thirri dhe Reali nuk mund dhe nuk duhet të thuash jo, edhe nëse ka gjithmonë përjashtime. Mbaj mend që u thash prindërve të mi se Reali kishte për shumë vite pa fituar Champions. Ndjeva se do të mbaronte dhe Champions i 10 erdhi më një herë. Ajo që ndodhi më pas është tashmë histori. 9 vite pas ardhjes si me aventura ime në këtë klub më ka lejuar të përmbush të gjitha ëndrat që kisha si fëmijë, përfundon. Unë do të marr gjërat pozitive me vete dhe shpresoj të bëni të njëjtën gjë. Dua të falenderoj të gjithë ata që punuan me mua dhe të gjithë tifozët për mbështetjen e tyre, shkroi Isco. 30 vjeçari dhe lojtar i lirë pas kadencës së kontratës teksa me fanellën e Realit të Madridit, ai ka fituar 3 liga, 1 kupë të Spanjës, 3 superkupa të Spanjës, 5 Champions, 3 superkupa të Europës dhe 4 botërore për klube.